Dhe ja përkëfezan që të ndjenja ashtu e pshet që i ka. Që ashtu të tana që kemi këto, mi pi, këtu janë halal. Këtu janë halal. Mi kona të tanat, për mendja me legjik, thët, për shambull, që kjo me dobishme, që kjo me pak, që kjo me shumë, që kjo me pak, që kjo me shumë. Kështu mirë, në regull, mendja. Pas del, këtu del feja vije. Po të kështë një birë këto, feja më thët, ja, aje nuk parë. Mështë haram, edhe automatikisht, dësat qëtë muslimoni. Se mendje dikuj thët, ja dhe bira lëngë, elbi. Edhe vera është lëngë rrushi. Edhe droga është pe i bimve. Si qaj hesapi. Po si qaj, se të dohën. Që dohën me kaqak, që dhe që të nëherë. Po, po, po si të dohën, po. Emë në pjanë, që si dohën, amë nuk ka një si dohën. E në shkarkun se një tjeqë. Edhe përse dohën i vëlli po është të rëpë, për s'krasëzot me drogën. Po, për s'krasëzot. Pra, nuk është gjëgja që ta mërë meneti që jo mirë është mirë. Çdo gjë është mërmend që është drejtë, është drejtë. Ja. Se mendja jote është e përkufizuar, pastaj është ndikuar për ndjenjave tua, për nevojës tane, për kujtës tane, për nefësit tënë, për egos tane. E vije mesajët që lërë të ato të ndëruar. Qëtë senën të mira, qëtë të këqia, të prapë që të gishtë në kryu dhe menda. Edhe nëse mendon, kemë u bindë, se alkoholi i dëmshëm, kemë u bindë. Teksti kuranor thot alkooli është haram, po çte gishtë në kry dhe përdor këtë logjik dhe kemi bindë se alkooli është ndaluar, është i dëmshëm e që në shariat thot është haram. Për ata këtë bota, ama këtë bota, kanë rënë një ujdi, konsenzus për dëmin e alkoolit, a ne pse nuk i thojnë haram. Po këtë nuk na e kry matë këtë punë, na kemë qenë një 500 vjetë këtë punë të krynë e musliman. Ne nuk kemë pas nevoj me kalunimje 500 vjetë me tej, ani me thonë se alkoholi është dëmshëm e nuk bën me shit në për vente publike, nuk bën me adhon fëmijëve, nuk bën këtë, nuk bën këtë. Nuk ka pas nevojë tek njëna, më tek na kriqit punë. E vërtet. Ha. Tash pjo dohet botës të cilë nuk e besojnë fen. Pjo dohet me kalu 15 shekuj me ardhnë atë që pe themi ne. A shef? Çfarë të kthehen? Na me dy fjalë kem kriqit punë. Me dy fjalë kem na kri. Alkoholi është haram. Pastaj ti me mendjen tonë në alë dhe zbuloj urtësi pse është haram. Si mishi derrët, si shtaste ngurdha dhe gjëra të tjera që kanë dalë më avizë. Sigurisht.